Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kuvendi i Kosovës ka filluar seancën e radhës me një minut heshtje për policin e vrar Afrim Bunjakun në sulmin terrorist të së dielës në Banjsk të Zveçanit. Pas një konsultimi me grupet parlamentare, është propozuar një projekt rezolut lidhur me dënimin e sulmit terrorist, e cila edhe është miratuar. Ndërkohë, pozit e opozit kanë deklaruar se organizimi dhe orkestrimi sulmit terrorist në Republikën e Kosovës adresën kryesore e ka në Beograd. Lavdi. Terroristët ose janë vrarë, ose janë arrestuar, ose janë në ndekje pasi që ikën. Afrim Bunjaku është heroi më i ri i Kosovës. I vetmi polic i cili u vra në këtë balafaqim ishte ai që u vra në prit, në orën 3 të mëngjesit, kur ishte natë dhe errësirë. Ndërkaq që me të zbardhur drita, u pa se çfarë do grupesh kriminale e terroriste nuk kanë kur farë shansa me policinë e Kosovës. Ata u vran, u arrestuan, ose po ndiqen sepse janë në ikje. Të dielën në Banjsk të Zveçanit kishte sulm terrorist dhe kriminal i cili cenoi integritetin territorial, sovranitetin shtetëror dhe sigurinë tonë kombëtare. Sulmuesit të cilët arritën të ikin, duhet të ekstradohen, duhet të dorëzohen në organet e Republikës Kosovës. Në emër të Partisë Demokratike të Kosovës, ne mbështesim propozimin për një rezolutë përbashkët të deputetëve të Kuvendit të Kosovës për të dënuar sulmin terrorist ndaj vendit tonë. Sot, para gjithash, nuk do të flasim për betejat e brendshme politike, sepse e kemi një temë të rëndësishme për para, Kosovën, shtetin tonë. E Kosova, kolegë ndëruar, sot është në mësulm dhe ne gjithë pa përjashtim. Duhet jemi në kryet të detyrave dhe përgjithsive tona. Mposhtja e grupit terrorist në Banjsk të Zveçanit nuk është përfundimi i qëllimeve dhe synimeve të Serbisë Karshi Kosovës, e që është destabilizimi i skajshëm i vendit tonë. Për mua dhe Partinë Demokratike të Kosovës është krejtësisht e qartë se organizimi dhe orkestrimi i sulmit terrorist mbi Republikën tonë adresën kryesore e ka në Beograd. Lidhja Demokratike e Kosovës me gjitha kapacitetet e saj do të mbështesë gjithherë institucionet e Republikës Kosovës në përballje të tilla. Gjithherë dhe pa asnjë dyshim. Por tani sot na duhet mençuri. Atë që djemt e vajzat tona e fituan ditën e 24 shtatorit në Banjsk, duhet ta fitojmë në politikë e diplomaci. Tani radhën ka betejë politike. Dhe këto ndërtohen kthesat e mëdha. Ne kemi një mundësi të tillë. Është përgjegjësia e qeverisë dhe për këtë do ta ketë mbështetjen pa asnjë kalkulim tonën, që këtë situatë ta përkthej në avancim të pozicionit tonë ndërkombëtar. E vërtet, a vetëm është gjatë dy viteve të fundit pozicioni Kosovës ka qenë i rënduar. Funda jemi ende në masa ndërkombëtare e sankcione. E vërtet, a vetëm është në përballje të tilla bashkërendimi ngushtë me aliat është jetik. Fundja, për asa kuptojmë gjithë, ky është vetëm si një fillim drejt një përshkallëzimi të sponsorizuar shtetëror të Serbisë. Tani, dy vjetë për para, i kam dërgu letër kryeministit Kurti, prezidentes Osmani, edhe kjo është dita kur duhet me i folë këto, që po i flasim sot, edhe kryetarit Konjusha, e ju kam kërku ju lutem, mbështetnu, bazonu te Washingtoni për marveshen, meru një vesh me Washingtonin për marveshen, për njoje, me Serbin. Kurti, pra kryeministi ynë, e ka zhjithë të kundërën, ka zhjel Borelin dhe Lajçakun, dhe i ka ikë Washingtonit. I ka prish marrëdhëniet me ta, dhe e ka prish besimin me ta. Pse zhjidhi Kurti, na tregoi dikush, Borelin e Lajçakun e jo Washingtonin, ju lutem, para dy vjete.
A është me rëndësishme me ushtru kjo pyetje në parlamentin e Kosovës. Sikur se Kurti, Osmani e Konjuca ta kishin zgjedhë Washingtonin 2 vjet më herët, do ta kishim marrëveshjen për një ojë me Serbinë, pra në kohë. Po ashtu me një minutë heshtje për policin e vrarë Afrim Bunjaku në sulmin terroristës së djeles në Banks të Zveçanit, ka filluar tryeza për shënimin e ditës kombëtare të bashkëngjakëve. Me këtë rast zëvendës kryeministria e Kosovës për çështjet e pakicave dhe të drejtat e njeriut Emilia Regjepi, tha se bashkëngjakët gjithmonë kanë qenë sinonimi tolerancës dhe bashkëtesës. E kryeministri Albin Kurti tha se pas sulmit terrorist në veri është dëshmuar se Serbia është e përkushtuar që të shkatërrojë urat të bashkëpunimit e jo të kontribuojë në ndërtimin e tyre. Të gjithë jemi dëshmitar të ngjarjeve të fundit. Sulmi terrorist në veri ka treguar për pohimet tona të parahershme. Kjo tregon për kushtimin e Serbisë që të shkatërrojë ura e jo t'i ndërtojë ato. Policia ka treguar vendosmërinë dhe ka treguar se ka dashur ende qetësi. Policia ynë Afrim Bunjaku ka rënë në mënyrë heroike e ka humbur jetën, duke treguar që dashuria për shtetin është para të gjithave. Historia e komunitetit tonë në këto hapësirë qëndron shumë mbrapa, vjen nga shumë mbrapa dhe ne jemi të krenar për rolin tonë në ndërtimin dhe formimin e të gjithë këtij rajoni. Duke ndërtuar hurat mes kulturave të ndryshme dhe komuniteteve. Zonja dhe zotëri, bashkëngjakët gjithmonë kanë qenë sinonim për i tolerancës, për rasnoli diferencë dhe respektin ndërsjellë. Tradita sjellë përprasit e bashkësis dhe mirë kuptim të cilën jënë kyqe për bashkjetim në shoqëri multietnike si që është Kosova jonë. Ish komandanti i lartë i NATO-s, generali Wesley Clark, i cili drejtoi fushatën e bombardimeve të NATO-s kundër forcave serbe në vitin 1999, thotë se incidenti në veri të Kosovës përbën një problem real për qëndrueshmërinë në Ballkan. Clark tha se NATO-ja duhet të forcojë aftësitë për të qenë më efikase kudo në Kosovë, ndërka që shpresë se armatimet ka të ngjarë të kenë ardhur nga Serbia dhe se ndoshta ky ka qenë një veprim koordinuar ose të paktën i miratuar në heshtje nga forcat speciale serbe. Ndërkohë, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka deklaruar në një konferencë për media se qëndrimi i Shqipërisë kundër deklaratës të cilën Bashkimi Evropian përgatiti për çështjen e dialogut Prishtinë-Beograd nuk do të ndryshojë, për sa kohë Unioni nuk pasqyron ngjarje të rënda në veri të Kosovës, ku mbeti i vrarë një polic dhe u plagos një tjetër. Ai tha se për herë të parë, në të paktën 10 vitet e fundit, Shqipëria nuk ishte në një linjë me një deklaratë politikës së jashtme të Bashkimit Evropian. Ky fakt ka shkaktuar një pështjellim, ka thënë Rama. Ai tha se KFOR-i duhet të marrë nën kontroll veriun e Kosovës. E Këshilli Kombëtar Shqiptar ka bërë thirrje për unifikim të faktorit politik shqiptar në Luginën e Preshevës. Ftesën për këtë e ka bërë kryetari i këtij Këshilli Nevzat Luftiu, i cili tha se Lugina është e shtypur dhe diskriminuar nga Serbia dhe se debati mes shqiptarve nuk shpije askund. Ftesa e tij ka ardhur pas debatit të ashpër që po zhvillojnë disa nga përfaqësuesit e partive politike në Luginë, pas ngjarjeve të fundit në veriun e Kosovës. Sipas tij, si asnjëherë më parë, në këtë moment Lugina ka nevojë për maturi dhe vetëpërmbajtje. Vazhdojmë me lajmet të tjera të ditës. Kryeministri Albin Kurti priti në takim drejtoreshën e përgjithshme të Komisionit Ndërkombëtar për Personat e Zhdukur, Catherine Brumberger, nga e cila kërkoi bashkëpunim më të ngushtë për zbardhjen e fatit dhe vendodjes së personave të zhdukur me dhunë gjatë luftës në vendin tonë. Brumberger e uroi kryeministrin Kurti për antarësimin e Kosovës në këto komision dhe teksoi për kushtimin e përbashkët për zbardhjen e fatit dhe vendodjes personave të zhdukur.
Ministri i Financave Hekuran Murati dhe drejtori Bankës Botërore për Kosovë dhe Maqedoni Massimiliano Paluçi kanë nënshkruar projektin për qeverisje digitale në vlerë prej 20 milion eurosh. Murati me këtë rast tha se ky projekt është prioritet i qeverisë pasi qytetarët dhe bizneset do të jenë në qendër të vëmendjes duke u ofruar shërbime publike nëpërmjet e-Kosova. E drejtori i Bankës Botërore për Kosovë dhe Maqedoni tha se të mirat e kësaj marrëveshjeje janë të shumëfishta. Qeverisja digitale është një prioritet i rëndësishëm i qeverisë sonë, jetësuar edhe me themelimin e Komisionit Qeveritar për Transformim Digital dhe Komitetit Teknik për Transformim Digital. Përmes këtyre organeve jemi përkushtuar që qytetarin dhe biznesin ta kemi në qendër të vëmendjes duke u ofruar në vazhdimësi shërbime publike në formë të digitalizuar përmes platformës e Kosova. Projekti për qeverisje digitale në vlerë prej 20 milion euro synon digitalizimin e shërbime nga administrata publike e rrjedhimisht edhe ngritjen e cilësisë së shërbimeve publike për qytetarët. Projekti përbëhet nga tri komponenta përkatësisht, transformimi digital i qeverisë, transformimi digital i ofrimit të shërbimeve publike, si të e treta është forcimi institucional dhe menaxhimi i ndryshimeve dhe i projektit. Ndrojmë temë, Prokuroria Themelore në Komunën e Pezë, Departamenti për Krime të Rënda, ka ngritur akt akuzë ndaj 10 personave për eksport armësh, kultivim narkotikësh dhe falsifikim të dokumenteve. Sipas gjykatës, me këto veprime ekziston dyshimi i bazuar se të pandehurit kanë përmbushur elementet e veprave penale. Prokurori i çështjes me rastin e ngritjes së akt akuzës i ka propozuar gjykatës që të pandehurit të shpallën fajtor dhe të dënohen sipas ligjit për veprat penale të cilat u vihen në barr. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është mbajtur debati i dytë i kandidatëve republikan që i kanë hyrë garës për të fituar nominimin e partisë për president të vitit ardhshëm. Ish presidenti amerikan Donald Trump nuk ka marrë pjesë ashtu siç ka paralajmëruar. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është mbajtur debati i dytë presidencial i Partisë Republikane ku kanë diskutuar 7 kandidatët, të cilët kanë folur për ekonominë, emigracionin dhe Kinën. Në këtë debat nuk ka marrë pjesë ish presidenti Donald Trump. Në debat ka marrë pjesë guvernatori i Floridas dhe kandidati i dytë më popullor i republikanëve Ron DeSantis, ndërmarrësi Vivek Ramaswamy, ish ambasadorja e SBA-s në OKB Nikki Haley, ish guvernatori i New Jersey Chris Christie, ish zëvendëspresidenti Mike Pence, senatori i Karolinës së Jugut Tim Scott dhe guvernatori i Dakotës së Veriut Doug Burgum. Fituesi republikan në zgjedhjet e brendshme do të garojnë vitin e ardhshëm kundër tani presidentit amerikan, demokratit Joe Biden, i cili me gjas do të jetë i përzgjedhuri i demokratëve. Debati konstruktiv dhe i sjellshëm e ka karakterizuar pjesën e parë, por që vazhdimisht është ashpërsuar duke bërë që tre moderatorët e këtij debati të humbin kontrollin disa herë. Ish presidenti Donald Trump në shumicën e sondazheve i prin garës republikane me rreth 40 pikë, ndërsa ka kohë që ka paralajmëruar se nuk do të merr pjesë në për debate. Në një sondazh të televizionit komercial CBS, realizuar më herët këtë muaj, ish presidenti Trump prin me një pikë kundrejt presidentit Joe Biden në një ripërballje eventuale vitin e ardhshëm. Republikanët do të fillojnë të votojnë për kandidatin e tyre në garën shtet për shtet në janar, ndërsa shteti i parë ku do të nisin votimet është Iowa. Kandidati fitues zyrtarisht do të shpallet në konventën e partisë që do të mbahet në Milwaukee në Korrik. Ushtari amerikan i cili kaloi në Kore të Veriut ka mbritur në tokën amerikane. Dje Korea e Veriut ka njoftuar se ka vendosur të dëboj ushtarin amerikan Travis King, i cili në muajin korrik hyri në territorin e saj. Ushtari i thjesht amerikan Travis King, që dezertoi dhe iku në Kore të Veriut, ka mbritur në Shtetet e Bashkuara me një aeroplan ushtarak. Lajmin e ka bërë të ditur Departamenti Amerikan i Mbrojtjes. King ka mbërritur rreth orës 1:30 të mëngjesit sipas kohës lindore amerikane në Sam Houston të Texasit. Një kamerë e rrjetit CNN e ka kapur atë që duket të jetë King,
i cili shoqërohej nga disa persona. Më pas, ai është dërguar në një zonë tjetër të bazës ajrore, larg syrit të kamerave. Edhe pse nuk ka përgjigje në shumë pyetje, sikur ajo se çfarë e shtyri ushtarin të kalojë në Korenë e Veriut, si dhe nëse do të pasojë ndonjë mas disiplinore, kthimi i tij në ADE e shënon një sukses të rrallë diplomatik mes Washingtonit dhe Pyongyangit, në një kohë të marrëdhënieve të tensionuara mes dy vendeve. Agjencia Shtetërore e Lajmeve e Koreës së Veriut raportoi se Pyongyang ka vendosur ta dëbojë ushtarin amerikan King, i cili hyri atje në Korë gjatë një shëtitje të organizuar në zonën e demilitarizuar mes dy Koreve. Jam bërë të ditur në Suedi lavratët e si vjetë më të shmimit për ata që ofrojnë përgjigje praktike dhe shëmbullore për sfidat më urgjente me të cilat përballemi sot. Një mjeke nga Ghana, një organizat e të rinjve kambërgjian për të drejtat mjedisore, një organizat humanitare detare nga Evropa dhe një aktiviste nga Kenia, janë fituesit e këti vitit të cilët bashkë do të ndajnë qmimin prej 200.000 eurosh. Right Livelihood exists to nurture human courage. Në Stockholm të Suedis janë bërë të ditur fituesit e çmimit Right Livelihood për këtë vit. Çmim ky që nderon individët të cilët ofrojnë përgjigje praktike dhe shëmbullore për sfidat më urgjente me të cilat përballemi sot. Fituesit e si vjetëmë të këti qmimi janë Eunice Brookman Amisa, mjeke nga Ghana, Mother Nature Cambodia, organizat e shquar për të drejtat mjedisore që udhichet nga të rinjt Kambojjas, SOS Mediteranea, organizata humanitare detare nga Evropa, dhe Phyllis Omido, aktiviste mjedisore nga Kenya. Fituesit e qmimit i ka bërë të ditur Olev von Wexkull, drejtor ekzekutiv i Right Livelihood. Lista e ngushtë për çmimin e si vjetëmë përfshinte 170 kandidat nga 68 vende, ndërsa procesi i hapur ka lejuar këdo të emëronte persona ose organizata për këtë çmim. Ndarja e çmimit zyrtarisht do të bëhet më 29 nëntor. Ky çmim është themeluar në vitin 1980 nga filantropi gjermano-suedez Jakob von Wexkull dhe ka vlerë 200.000 euro, derisa ndahet nga fituesit. The organization Mother Nature. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.